formacionet, Feronikiri 74 luan me këtë 11 në Porta Mrush Bujupi, pastaj në fush Lavidalla, Drovsi, Granit Musa, Adnan Hajaj, si dhe Tum Bardhoku në mbrojtje, para tyre janë Behar Maliqi dhe Alban Shabani, më të avancuar Adem Maliqi, Robert Ramani, si dhe Jakub Berisha, në mbështetje të sulmuesit të vetëm shpacioni për hershëm i Tahir Badadinos me disa ndryshime të vogla. Në port është Ilir Avdyli, në mbrojtje provohet Rimror Selimi si kraj djat, pastaj janë Bekteshi, Jashari dhe Blakçori. Në mesfushme detyra defanzive Namani dhe Krasniqi, më të avancuar Arbnor Ramadani, Jose Kobian dhe Ergun Ameti. Dhe fillon këtu ballafaqimi, Feronikeli 74 për ball lapit të Kobian. Një arkim i rrezikshëm drejt zonës Ramadani. Nuk ja ka dalë, të gjunoj pret Bujupi. Rasti i pari i rrezikshëm në këtë sfidë është Arbnor Ramadani me këtë goditje me kokë. Jo pika ti më e rrezikshme, por gjithsesi e mirë ishte gjuajtja. Gjeti intervenim megjithatë nga Bujupi. Këtë top nuk e ka pritur Bujupi, por shini. Devijimi ka qenë evident, nëse Bujupi nuk do ndërhynte këtu do të kishte gol. Kobian, i cili e ndal mirë topin, e kthen drejt zonës Namani me goditjen, e bllokon Ladrovci. Arbnor Ramadani tani një volej e ti Bujupi. Një tjetër super intervenim për skuadrën e trajnerit Tahir Badadina. E shohim pamjen e përzëritur. Ky ishte momenti. 24 në edicionin e kaluar, Muhammed Hyseni nisët, por t'i shënuar pikrisht atyre, jo, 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 është ndeshja Mrush Bujupit kjo, edhe një tjetër pritje në repriz, 5 minuta shtesi kemi, kështë momenti, tani me meti, po komunikon me varin, e kalëshuar me gjas portën e ti, portieri Bujupi. Vjen sinjalizimi, nisët Hyseni, goditja ti, këtër është e sakt, një sulmues për të ardhmën, pa dyshim Muhammed Hyseni, ka gjitha mundësit për të bërë lojtari i madh, e ka edhe për krajën e pak kompromis të skuadrës dhe bashk lojtarve, realisht, a do të ketë goditje, Jakub Berisha, gjenë apsirën, vjen kjo gjuajtje të vijuar, Kobian me një arkim drejt, krau tjetër mundësia, tani Ameti, super gol, Ergun Ameti, një gol për të shijuar të nderuar shikues. Turia dhe njerë Kobian me asistimin dhe Ergun Ameti që nuk me ndon dyher. Gjuan me volej dhe realizon këtë super, super gol. Por sëri e shohem ja vlen të shihët plot herë këtë gol. Një pasim para për Behar Maliqin e zëprendavijave, Bashar Razak rasti tani, topi i këtyr, Cërvadiku, jashtë portës. Hamdin Amani, pasimi ti perfekt për Selimin, mundësia tani për golin e tret goditja, Lapi. Edhe një tjetër para drejt fitorës, dalje shpejt para e trimror Selimi dhe kjo është festati, një gol i cili Lapin e afron me fitorën. Perfekt, asistimi Hamdin Amanit, finalizimi Selimit, ishte mjafti mirë dhe në këtë form erdi edhe goli. Këtu ka marrë fund Musa. Bukre ndalë topin Granit Musa, mundësia ti, Musa me goditjen, super! Ilir Avdyli, qëfar intervenimi, gardja.